إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Vazhdojmë në librin Nawaqidul Islam, anëluesit e Islamit të autorit Imam Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Jemi te anëluesi i katërt, ku ka thënë autori rahimahullah ar-rabi', do të thënë i katërt, anëluesi i katërt, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadyihi, do thot kush beson se udhëzimi i dikujt tjetër është më i mirë ose më i plot se udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi, ose beson se gjykimi i tjetër kujt është më i mirë se gjykimi i tij sallallahu alaihi wasallam, kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti ala hukmihi, do të thonë siç bajnë ata që i japin përparësi ligjeve ose gjykimeve të tagutëve përpara gjykimit të pejgamberit ose ligjit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fa huwa kafir, do të thonë njeriu i tillë është kafir. Shpjegimi i kësaj pjese, do të thonë i këtyre fjalëve të autorit rahimahullah, pra duke u bazuar në shpjegimin e Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahullah, thot shpjegimi i këtyre fjalëve është në disa aspekte. Aspekti i parë, duhet ta dish, do të thënë duhet ta dim se fjala e tauhidit ose dëshmia e tauhidit ndërtohet mbi dy shtylla madhështore. E para, shahade ose dëshmia en la ilaha illa Allah, do të thotë se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, dhe e dyta, dëshmia se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Kjo pjesa e dytë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut, do të thonë kjo pjesë e shahadetit ose dëshmisë, kanë folë dietarët për të se çfarë kuptimi ka. Sheikhul Islam ibn Taymiyah rahimahullah e ka shpjeguar duke thënë tasdiquhu wa ta'atuhu wa ittiba'u shari'atihi. Do të thonë çka do thotë se ti dëshmon se Muhamedi është i dërguari i Allahut, ose si plotësohet kjo dëshmi, ose çka kërkon kjo dëshmi, thot ti besohet atij, do të thonë ti besosh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti bindesh atij dhe ta ndjekësh shariatin e tij. Edhe Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah e ka përmend kuptimin e fjalës, do të thënë dëshmisë se Muhamedi është i dërguari i Allahut, në librin e shkurt që e kemi mësuar më herët, që quhet al-usulu thalatha, ose tre bazat ose tre themelet. E kemi përmend aty edhe kemi shpjeguar, si ka thonë, do thotë fjalët e Sheikhut rahimahullah janë ma'na shahadati anna Muhammadar Rasulullah, do thotë domethënia ose kuptimi i dëshmisë se Muhamedi është i dërguari i Allahut është ta'atuhu fima amar, do të thonë bindja ndaj tij në çdo gjë që urdhëron, largimi ose braktisja e çdo gjë që ai ka ndaluar, besimi në çdo gjë që ai ka tregu, do thotë që ka lajmëruar për lajmet e popujve të kaluar ose për lajmet e ndodhive të ardhshme që do të ndodhin. Do thotë këto trija, dhe e katërta wa alla yu'bad Allahu illa bima shara', do të thonë edhe të mos adhurohet Allahu në asnjë mënyrë përveç asaj që e ka ligjësuar
domethënë Allahu që ka bërë të ligjshme përmes sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë do thotë kemi shpjeguar, gjithashtu atje kemi lexuar komentimin e Sheikh Muhammed Aman al-Jami rahimahullah, pra nuk po përsëritim shpjegimin e këtyre fjalëve, vetëm kjo është si rikujtim. Duhet gjithashtu të mos harrohet se edhe dëshmia se Muhamedi është i dërguari i Allahut ka kushte. Edhe ato kushte janë të njëjta sikur kushtet e fjalës la ilaha illallah. Domethënë, ato kushte që kërkohen, që dëshmia se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allah, nuk ka të adhuruar të drejtë ose me të drejtë përveç Allahut, kërkohen kushte që ajo dëshmi të jetë e plot ose e pranuar prej njeriut. Të njëjtat kushte vlen edhe për dëshminë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. Njerëzit përpara dërgimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë në ignorancë, në errësirë, në verbri të madhe. Siç ka thënë Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah në librin e tij Iqtida'us Siratil Mustaqim, thot dije se Allahu i lartësuar e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam pas një mungese të madhe të pejgamberëve, të dërguarve. Do thot mes Isait alayhi salatu wassalam dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ka pas një periudhë të gjatë ku nuk ka pas pejgamber. Dhe në atë periudhë Allahu i ka urryer të gjithë njerëzit, të gjithë banorët e tokës, arabët dhe jo arabët. Përveç një pakice prej pasuesve të librit, prej ahlul kitabit, domethënë të cilët kanë mbet në një farë mënyre ose në një pjesë kanë mbet në fenë e Ibrahimit alayhi salatu wassalam ose në fenë e Musait ose në fenë e Isait alayhi salatu wassalam, që është fe e njëjtë, domethënë nuk ka dallim në besim. E thot përveç atyre, thot të gjithë njerëzimin Allahu e ka urryer për shkak do thot devimit të madh që u ka ndodhur. Edhe këta ahlul kitab, shumica e tyre ose pothuajse të gjithë kanë vdek përpara ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë nuk ka mbet askush që është pothuajse nuk ka mbet askush që ka qenë fenë e pastër. Edhe në atë kohë thot njerëzit kanë qenë dy grupe. Ose njeri që i është përmbajt librit, do të thënë ka qenë i kapur për librin e Allahut, mirë po, ai libri i Allahut ka qenë i ndryshuar ose i abroguar. Edhe feja e Allahut ka qenë pothuajse e humbur. Një pjesë e asaj feje që ja ka zbrit Allahu pejgamberëve të mëparshëm ka qenë e lanë, e braktisur, një pjesë ka qenë e panjohur, do të thënë ka humb dituria për ta. Do të thënë ky ka qenë njëri lloj i njerëzve. Lloj tjetër kanë qenë njerëzit që nuk kanë ditë libër, nuk kanë pas libër, siç kanë qenë arabët edhe shumë popull të tjerë, të cilët kanë adhuru ato që atyre ju kanë pëlqyer. Do të thënë kanë adhuru të adhuruar të ndryshëm që ja u ka marrë mendja se ato i bëjnë dobi ose ja u ka marrë mendja se është mirë të adhurohen ata. Siç janë, do të thënë, yjet ose idhujt, varret, skulpturat edhe të ngjashme. Edhe thot Ibn Taymiyah rahimahullah, thot në atë kohë njerëzit kanë qenë në ignorancë të madhe. Edhe kanë pas disa fjalë të cilat i kanë llogarit për dituri, por ato kanë qenë ignorancë. Edhe disa vepra që i kanë bë dhe ata i kanë llogarit për të mira, pa ata kanë qenë prishje dhe shkatrim. Edhe më i zgjuari prej tyre, ose ai që më shumë ka pas dituri prej njerëzve në atë kohë, ka qenë ai që ka pas pak dituri prej asaj që ka mbet në trashëgimi prej pejgamberëve. Dhe atë dituri që e ka pas, do të thënë, është përzi aty se çka është hak edhe çka është batil,
edhe prej asaj pak diturie, do të thonë ka pas pak vepra të cilat kanë qenë të ligjshme, kurse shumica kanë qenë të shpikura, do të thonë bidate që i kanë nxjerr pas vdekjes së pejgamberëve. Do thotë në këtë gjendje ku njerëzimi ka qenë kështu në errësirë, edhe në devijim, në të thelluar në shirk edhe në bidat, edhe larg prej rrugës Allahut, atëherë Allahu, thot Ibn Taymija, vazhdon, Allahu i udhëzoi njerëzimin me bereqetin e pejgamberllëkut të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe përmes asaj që ai e pruni e solli, do të thonë që janë argumentet dhe udhëzimi. Edhe ky udhëzim, do të thonë, është vështirë që ta përshkruajë njeriu që mundohet ta përshkruajë, ose është e vështirë, do të thonë, është përmi njohjen e secilit njohës. Pastaj vazhdon thot, Allahu subhanahu wa taala e dërgoi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me fen islame, e cila është rruga e drejtë, dhe i obligoi të gjithë njerëzit, do të thonë i obligoi të gjitha krijesat që t'i luten Allahut, t'i udhëzojnë atë rrugë të drejtë çdo ditë në secilin namaz të tyre. Edhe e përshkroi këtë rrugë se është rruga e atyre të cilëve Allahu ju ka dhënë mirësi, siç janë pejgamberët të sinqertit, shahidët dhe vepërmirët. Edhe nuk është rrugë e atyre ndaj të cilëve Allahu është i hidhur, e as rruga e të devijuarve. Do thot, këto janë shkurtimisht si e përshkruan Ibn Taymija rahimahullah kohën përpara ardhjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe udhëzimin që e ka dërguar Allahu subhanahu wa taala përmes të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Siç ka ardhur në hadith që transmetohet te Imam Buhariu, Sahih al-Bukhari, nga Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, ku tregon, do të thënë, si është përshkruajt me Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Teurat. Edhe i tregon disa cilësi, edhe thot, edhe do të thënë kur flet për cilësitë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në fund thot, dhe Allahu nuk do ta marrat, do të thënë nuk do të vdes Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, hatta yuqima bihi al-millat al-awja, do të thënë derisa ta drejtoj fen e shtrembruar. Do të thënë feja që ishte shtrembruar, nuk do të vdes Muhamedi sallallahu alaihi wasallam derisa të drejtohet ajo. Fa yaqulu la ilaha illa Allah, do të thënë dhe njerëzit të thonë la ilaha illa Allah, nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Dhe thot fa yaftaha bihi a'yunan umya, do të thënë edhe me atë, me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, Allahu do t'i hap sytë e verbruar, wa adhanan summa, edhe veshët e shurdhër, wa quluban ghulfa, edhe zemrat e vulosura. Do thotë me ardhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra do të hapen sytë e shumë njerëzve që kanë qenë të verbruar deri atëherë, dhe do t'ju hapen veshët që i kanë pas të shurdhër, edhe zemrat që i kanë pas të vulosura, dhe ashtu është se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka vdek, do të thënë Allahu nuk e mori derisa u plotsu kjo, do të thënë derisa u drejtua feja dhe derisa u pastrua adhurimi që t'i drejtohet vetëm Allahut subhanahu wa taala. Do thotë kjo është si pika e parë që duhet të dihet në lidhje me udhëzimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Duhet të kuptohet se kjo është dhunti e madhe që Allahu ja ka dërguar njerëzimit për t'i shpëtuar prej asaj errësire, edhe asaj ignorance, edhe atij devijimi të madh në të cilin kanë qenë. Pika e dytë, ose aspekti i dytë i shpjegimit të këtyre fjalëve të autorit rahimahullah, thot, ka thënë Ahmed bin Hanbal rahimahullah, siç e ka transmetuar i biri i tij Abdullah ibn Ahmed në librin e tij pyetje, do të thënë pyetjet që ja ka bërë babës vet. Ka thënë Imam Ahmedi rahimahullah, e kam shikuar Kur'anin edhe kam gjetë bindjen ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në 33 ajete.
Do më thënë urdhri ose nxitja ose porosia për t'ju bind pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe paralajmërimi kundër atij që e kundërshton, edhe kërcënimi për, do të thënë, atë kundërshtim ndaj fesë ose rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot Imam Ahmedi se e ka gjetë në 33 ajete. Pastaj Abdullah ibn Ahmed i ka përmend, do të thënë, shumicën e atyre ajeteve. Ibn Qayyimi rahimahullah ka thënë, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka urdhëruar robërit e tij që t'i binden pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ta ndihmojnë, ta respektojnë dhe ta madhrojnë, ta duan dhe do të thënë i ka urdhëruar që t'jenë, do të thënë, këtë mënyrë të bindur ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të japin çdo gjë për ta ndihmuar atë dhe rrugën e tij, ta respektojnë dhe madhrojnë atë dhe ta duan. Edhe gjithashtu t'i realizojnë obligimet që i kanë ndaj tij sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka thënë se Allahu i ka mbyll të gjitha rrugët për në xhenetin e tij, dhe nuk ka mundësi njeriu të arrijë në xhenet përveç se përmes rrugës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Do më thënë, në xhenet nuk ka mundësi të shkohet përveç duke ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo rrugë tjetër arrin në derë të mbyllur. Gjithashtu ka thënë Ibn Qayyimi rahimahullah, aq sa e pason njeriu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, aq do të ketë krenari, fitore ose ndihmë prej Allahut dhe shpëtim. Gjithashtu aq sa e pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të ketë udhëzim në dunja dhe për në ahiret. Sepse Allahu i lartësuar e ka kushtëzuar lumturinë e dunjas dhe ahiretit me pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kurse si rezultat i kundërshtimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka pru, do të thënë, dëshpërimin në dunja dhe ahiret. Prandaj ka thënë atyre që e pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu ju ka premtuar udhëzim, siguri, shpëtim, fitore, krenari, mbrojtje, miqësim edhe afrim, e kështu me radhë, do të thënë, përkrahje dhe ndihmë dhe jetë të lumtur në dunja dhe në ahiret. Do thotë, çka duhet kërkoj njeriu tjetër pas kësaj? Do thotë, të gjitha mirësitë e dunjas dhe ahiretit janë në pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kundërta, do të thënë, çdo e keqe është në kundërshtimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pozitë shumë të lartë në mesin e krijesave, do thotë Allahu i lartësuar. Prandaj, aleikum selam. Prandaj edhe pasuesit e tij gjithashtu kanë pozitë të lartë, kurse kundërshtuesit e tij janë të poshtruar dhe të ulur. Ka thënë Ibn Qayyimi rahimahullah gjithashtu në librin e tij El Fawaid, thot pasi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka plotësu pozitën e nevojës ndaj Allahut. Do të thënë, ai në mënyrën më të mirë e ka realizuar atë që është, do të thënë, që është urdhëri për secilën krijesë që të tregohet i nevojshëm për Allahun. Edhe i ka bërë ibadetet në mënyrën më të përsosur. Për uljen e ka pas në mënyrën më të përsosur, do të thënë, nga të gjithë krijesat. Pra aja ka plotësu pozitën e nevojës ose varfërisë për Allahun subhanahu wa taala. Dhe me këtë i ka obligu, do të thënë, të gjithë krijesat që të kenë nevojë për të, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nevoja e njerëzve për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në dunja, thot Ibn Qayyimi, është më e madhe se sa nevoja për ushqim, për pije edhe për ajrin me të cilin, do të thënë, qëndron jeta e trupit. Do thot, nuk nevoja për njohjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe për pasimin e sunetit të tij është më e madhe se sa ke nevojë për ushqim në gjendjen më të madhe të urisë. Edhe më e madhe se sa ke nevojë për ujë në
gjendjen e etjes më të madhe. Edhe nevoja, do të thënë, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është më e madhe se sa nevoja për ajrin kur je në momentin më të ngushtë dhe më të shtypur. Do thotë kjo është për në dunja. Pra nevoja për ta mësuar sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe udhëzimin e tij është më e madhe se çdo nevojë tjetër. Kurse për ahiret, ku shfaqet nevoja e krijesave për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thotë Ibn Qayyim, shfaqet aty kur njerëzit do të shkojnë të kërkojnë shefat prej pejgamberëve të ndryshëm që të ndërmjetësojnë te Allahu, që t'ja lehtësojë gjendjen atyre, do të thënë në atë situatë kur i gjithë njerëzimi mblidhet për llogari, edhe secili pejgamber largohet edhe nuk e pranon atë detyrë. Edhe i vetmi që ndërmjetëson për ta është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe ai është ai i cili kërkon të hapet dera e xhenetit. Do të thënë, në dunja kanë nevojë njerëzit që ta mësojnë udhëzimin e tij për të udhëzuar në rrugën e drejtë, edhe në ahiret do të kenë nevojë. Do të thënë, ajo është nderim prej Allahut subhanahu wa taala, se vetëm ai do të jetë ndërmjetësues për të gjithë njerëzimin. Gjithashtu ka thënë Ibn Qayyimi në Zadul Ma'ad, pasi e kuptojmë për këtyre fjalëve tjera që janë, do të thënë, argumentet për to ekzistojnë në Kur'an e Sunet, edhe ky sqarimi i bukur i dietarëve tregon rëndësinë e pasimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë kjo fjalë tregon, do të thënë, si rezultat i kësaj njohurie. Thotë pasi lumturia e robit në dunja e në ahiret varet nga pasimi i udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë secili që ja do të mirën vetes edhe do të thënë që të shpëtoj, edhe do të jetë i lumtur, e ka obligim që ta mësoj udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe jetën e tij, gjendjet e tij e kështu me radhë, me të cilë, do të thënë, me atë dituri që të dale prej grupit të ignorantëve, do të thënë që nuk e njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe të hyjë në grupin e pasuesve dhe përkrahësve ose partisë së tij sallallahu alaihi wasallam. Edhe njerëzit në këtë çështje janë, do të thënë, dikush më shumë, dikush më pak, e dikush është krejtësisht i privuar prej kësaj njohje. Kurse mirësia është prej Allahut, është në dorën e Allahut dhe ai jep kujt të doje, kurse Allahu është posedues i mirësisë së madhe. Në librin e tij Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, thot Ibn Qayyim rahimahullah, ata që kanë dalë prej bindjes ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të thënë ata që e kundërshtojnë udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë në 10 errësira. Errësira e natyrshmërisë së tyre. Do të thënë se natyrshmëria e njeriut është i padrejtë dhe ignorant, si e ka përshkruajtur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Do të thënë ata mbeten në atë errësira dhe në atë zullum. Do të thënë, një është errësira e natyrshmërisë së tyre. Pastaj errësira e ignorancës, errësira e epshit, errësira e fjalëve, errësira e veprave, sepse nuk i kanë në udhëzim, errësira e hyrjeve edhe daljeve, errësira e daljeve, do të thënë çdo vepër ku hyn e ku edhe si përfundon, ajo është errësirë. Pastaj errësira e varrit, errësira e kiametit edhe errësira e përjetshme, do të thënë në xhehenem. Prandaj errësira është e pandashme prej tyre në të trija botat. Do të thënë edhe në dunja, edhe në varr, edhe në ahiret. Pasuesit e pejgamberit ose pejgamberëve janë në 10 drita, do të thënë të kundërt me këto 10 të kaluara. Dhe thot ky umeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka një dritë që nuk e ka asnjë umet tjetër, dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam posedon dritë që nuk e ka asnjë prej pejgamberëve të tjerë. Do thot kjo është ajo që duhet ta mësoj
njeriun për atë se si duhet të sillet ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si duhet, ta mësoj udhëzimin e tij dhe si duhet ta pasoj atë. Aspekti i tretë i komentimit të këtyre fjalëve, këtë që ka thënë Imam Ahmedi rahimahullah, se e ka gjetë bindje ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në 33 vende në Kur'an. Në ajetet shumta, do thotë sikur ajeti që ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Do thotë ju në të dërguarin e Allahut e keni shëmbëltyrën më të mirë, që duhet ta pasoni. Për secilin që shpreson në takimin me Allahun, edhe shpreson për shpëtim në ditën e gjykimit, edhe për secilin që e përmend Allahun shumë. Ibn Kathiri rahimahullah ka thënë, ky ajet është argument i madh për ndjekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose për të udhëzuar pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në çdo fjalë, në çdo vepër edhe në çdo gjendje. Prandaj, sepse me këtë ajet Allahu i ka urdhëruar sahabët në luftën e Ahzabit, luftën e Hendekut, do thotë, që ta kenë për shembull pejgamberin e Allahut në durimin e tij, në këmbguljen e tij, në qëndrimin e tij, në luftën e tij, në guximin e tij, edhe në pritjen e shpëtimit edhe ndihmës prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe në gjendje, prandaj secilën gjendje duhet njeriu të njohë gjithashtu gjendjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ta pasojë atë. Gjithashtu ka thënë Allahu, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Kështu ne ta shpallëm ty pra udhëzimin që është shpirt, pra që është jetë, prej urdhrave ton, ma kunta tadri mal kitabu wal iman, do thotë ti nuk e dije përpara se çka është libri dhe çka është imani, walakin ja'alnahu nuran, mirëpo këtë shpallje ne e bëm dritë, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, me të cilën e udhëzojmë kandidojmë prej robërve tonë, wa innaka tahdi ila siratin mustaqim, edhe ti udhëzon në rrugën e drejtë. Do thot Hafidh al-Hakimi rahimahullah ka thonë për këtë pjesë të ajetit që thot se ti udhëzon në rrugën e drejtë, do thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u mëson njerëzve, i thret, i nxit, edhe përpiqet që ata ta ndjekin rrugën e drejtë. Kurse ajo, do të thënë, që t'ju krijoje në zemër dashuri për rrugën e drejtë dhe ti fusën rrugën e drejtë, do të thënë kjo këtë nuk e ka në dorë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por vetëm Allahu. Por ajo që është e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ai udhëzon, do të thënë, i mëson dhe i drejton njerëzit ka udha e drejtë. Gjithashtu ka thënë Allahu, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, do thotë ky Kur'an udhëzon në atë që është më e drejta. Imam, do të thënë, ky dietari i madh i tefsirit Sa'di rahimahullah ka thënë se më e drejtë do thotë pra më e drejtë në gjykim, më lartë, edhe më e saktë në çdo gjë, në akide, në vepra, në moral e kështu me radhë. Prandaj thot kush udhëzohet me atë në të cilën thret Kuranit, do të thënë kush udhëzohet sipas Kuranit, ai është njeriu më i drejtë edhe më i udhëzuar në të gjitha çështjet. E një prej atyre që për të cilat thret edhe udhëzon Kurani është pasimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç e përmendëm, do të thënë, siç ka thënë Imam Ahmedi në 33 ajete. Kurani, do të thënë, gjithashtu Allahu subhanahu wa taala në Kur'an edhe paralajmëron, siç tham, kundërshtimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç ka thënë, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, do thotë le të kenë kujdes ose le të ruhen ata që e kundërshtojnë urdhrin e tij,
an tusibahum fitne au yusibahum adhabun alim. Pra se atyre do t'ju ndodhe një fitne, një telashe, ose do t'i kaploje dënimi dhemshëm. Xhabiri radhiyallahu anhu transmeton se qëndron në Sahihun e Imam Muslimit, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur mbajke hutbe ligjërata thoshte amma ba'd fa inna khayra al-hadithi kitabullah, do thot fjala më e mirë është fjala libri i Allahut, wa khayra al-hadi hadi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë: Ja ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa la tawallu anhu wa antum tasma'un. Do të thonë, o ju që keni besuar, bindjuni Allahut dhe të dërguarit e tij, dhe mos ja ktheni shpinën atij kur ju dëgjoni, do të thonë kur i dëgjoni ajetet dhe hadithet. Gjithashtu ka thënë Allahu: Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Do thotë atë që ju a jep i dërguar i merreni, edhe atë që ju ndalon largohuni prej saj. Ibn Qayyim rahimahullah thot, do thot se çdo gjë që t'ju urdhroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ju duhet patjetër ta bëni. Edhe çdo gjë që t'ju ndaloj, duhet largoheni prej saj, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar vetëm për çdo mirësi dhe ka ndaluar vetëm nga të këqijat. Gjithashtu ka thënë Allahu: wattabi'uhu la'allakum tahtadun, do të thonë ndiqeni ata, pasojeni ata që të jeni të udhëzuar. E kështu me radhë, do të thonë shumë ajete të cilat tregojnë edhe udhëzojnë se udhëzimi më i mirë, do të thënë ajetet shumëta të cilat argumentojnë se udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe që tregojnë se çdo mirësi edhe çdo lumturi, do të thënë çdo e mirë vjen me pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kurse realizimi i vërtet i pasimit është do të thënë ajo shkalla e realizimit të pasimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është shkalla e hijretit. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e njohur që është i transmetuar nga Omeri radhiyallahu anhu, thot: "Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi." Do thot, kush e ka hijretin për Allahun ose tek Allahu dhe i dërguari i tij, hijreti i tij është për Allahun dhe për të dërguarin e tij. Pra, ajo që është obligim për njerëzit është patjetër të shpërngulen ose të bëjnë hijret te Allahu dhe i dërguari i tij. E kjo çka do të thotë? Se si ka thënë Ibn Qayyim rahimahullah, hijreti është dy lloje: hijret me zemër edhe me shpirt, edhe hijret me trup. Ai hijreti me trup është shpërngulja, do të thënë nga një vend në një vend tjetër. Kurse hijreti me zemër, me shpirt, është që të lihet çdo gjë që e kundërshton rrugën e Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe të kapemi, do të thënë kapja e fortë edhe mbajtja e fortë pas urdhrave të Allahut edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky hijret, do të thënë përfshin hijret prej edhe hijret te. Do të thënë hijret prej, largim ose braktisje e shejtanit, e kufrit, e shirkut, braktisje e bidatit, braktisje e njerëzve, do të thënë të shirkut, të kufrit, bidatit, mëkateve kështu me radhë. Hijret deri te Allahu, do të thënë duke i zbatu plotësisht urdhrat e tij edhe fenë e tij. Aspekti i katërt i komentimit, do të thënë këtyre fjalëve, është ajo që ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum." Do të thënë jo, pasha Zotin tënd, ata nuk janë besimtar përderisa nuk të marrin ty për gjykues për mosmarrveshjet mes tyre. "Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait." Pastaj
të mos ndjejnë në zemër ngushticë ose paknatësi nga ajo që ti ke gjyku, wa yusallimu taslima, por të dorëzohen plotësisht ose të nënshtrohen plotësisht. Ka thënë, si transmeton Imam Ibn Battah rahimahullah, se Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ka thënë: "Lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa 'amiltu bih." Do thot nuk do të la asnjë gjë të cilën e ka bën i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pa e bërë dhe unë. Do të thonë do ta bëj patjetër edhe nuk la asgjë prej veprave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka thënë: "Wa inni la akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh." Do thot kam frikë se nëse la diçka prej urdhrave të tij, se mos devijoj. Këtë fjalë, do të thonë këtë ka thënë Siddiku më i madh, pra i sinqerti, i drejti më i madh i këtij umetit. Edhe për këtë ka komentu Ibn Battah rahimahullah, thot: "O vëllezër, ky është i sinqerti më i madh." Dhe ka frikë për vetvete se mos devijoj nëse le diçka prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë thot, çka të themi për këtë kohë kur njerëzit e kësaj kohe kanë fillu të tallen me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe me sunetin e tij dhe me urdhrat e tij, dhe krenohen nëse e lën sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse kundërshtojnë urdhrin e tij. Edhe thot, e lutim Allahun që të na ruaj prej devijimit edhe të na shpëtoj, do të thënë, me vepra të mira. Do thot, ky është kuptim i sahabeve, kuptimi i Abu Bekrit radhiyallahu anhu, edhe sahabeve në përgjithësi, se lënia e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kërcënim se njeriu i devion zemra, siç e përmendëm në ajetin e mëparshëm që ka thënë Allahu: "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi", do të thënë le të kenë kujdes ata që kundërshtojnë urdhrin e tij. Ibn Taymija rahimahullah ka thënë, dihet me konsenzus të gjithë muslimanëve se është obligim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të merret gjykatës edhe gjykim, do të thënë, për çdo gjë që ndodh, për çdo mosmarrveshje, do të thënë, që ndodh mes njerëzve, qoftë ajo në çështjet e fesë ose në çështjet e dunjas, edhe pa marrë parasysh a është ajo në çështjet bazë të fesë ose në degët e fesë. Do të thënë, gjykimi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose me marr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për gjykatës, gjatë jetës së tij kuptohet se kanë shkuar te vetë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kurse pas vdekjes së tij merret për gjykatës suneti i tij. Edhe kjo në secilën çështje, edhe në çështjet e fesë, edhe ato që kanë të bëjnë me bazat e fesë, me akiden e kështu me radhë, edhe ato që kanë të bëjnë me degëzimet e fesë. Edhe thot, gjithashtu e kanë obligim njerëzit që kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjykojë për diçka, mos të ndjejnë në zemër asnjë ngushtim, do të thonë ose kundërshtim, por të nënshtrohen plotësisht. Ibn Qayyim rahimahullah ka thënë, në këtë ajet Allahu është betu me betimin më të madh. Ai është betimin vetveten e tij subhanahu wa taala. Do të thënë Allahu është betu në vetvete se nuk kanë iman njerëzit, edhe nuk janë, do të thënë, besimtar, përderisa nuk e marrin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për gjykatës në çdo mosmarrveshje. Edhe ajo është, do thotë Ibn Qayyimi, secili lloj mosmarrveshjeve në të gjitha temat e fesë, edhe në çdo ndodhi të dunjas. Edhe këtë e ka vërtetu Allahu subhanahu wa taala, do të thënë, këtë ajet me disa përforcime.
do të thënë njëra fillon me fela, do të thënë jo. Pra kjo është përpara se me fillu fjalin e mohon atë. Pastaj betohet në vetvete, edhe është betimi më madhështor, sepse Allahu subhanahu wa taala betohet në vetvete dhe betohet në krijesat e tij. Pastaj thot nuk janë besimtar, la yu'minun, përderisa nuk të marrin ty për gjykatës në ato mosmarrveshje që kanë mes vete, dhe nuk ka mjaftu me kaq, po ka thënë pastaj pas gjykimit, do të thonë mos ndjejnë në zemër diçka pa kënaqësi, po duhet ta pranojnë gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me zemër të hapur edhe me gëzim, do të thonë edhe me kënaqësi. Sikur do thotë jo ta marrin gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me ngushtim edhe me si pizorit, si thonë. Do thotë edhe kjo nuk është pranim i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për gjykatës. Nëse gjykimin e tij e merr, do të thonë sikur kur e pi ndonjë pije që nuk të pëlqen, do të thonë që është e hidhur. Por duhet merret me zemër të qetë edhe me kënaqësi. Pastaj edhe me kaq nuk është mjaftu, po ka thënë wa yusallimu taslima, do të thonë dhe të dorëzohen plotësisht. Do thotë ka përsërit të njëjtën folje 2 herë, që në gjuhën arabe do të thonë jep kuptim më të fuqishëm, do të thonë të dorëzohen plotësisht, siç dorëzohet robi, do të thonë ndaj zotërisë së vet, që mos kenë asnjë kundërshtim edhe asnjë lloj do thot asnjë lloj pakënaqësie me gjykimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E tani, do të thënë me këto mundum deri diku me tregu rëndësinë e kësaj pike, e kësaj çështje, do të thënë e këtij anuluesi, që ta kuptojmë se çka do të thot kundërshtimi i kësaj. Do të thënë çka do të thot që nëse dikush beson se udhëzimi i dikujt tjetër është më i mirë se udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë prej kësaj që kaloj deri diku kuptohet kjo, do të thënë aspekti i pestë, pse kjo pikë është prej anuluesve të Islamit. Pse do të thënë ai që mendon se udhëzimi i dikujt tjetër është më i mirë se udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose gjykimi i dikujt tjetër është më i mirë se gjykimi i tij, thot Sheikh Abdullah Buhari hafidhahullah, do thot kjo merret vesh në 2 aspekte. Aspekti i parë, se ai njeri që e bën këtë anulues, do të thonë se i mohon ato ajete edhe ato hadithe që janë të vërtetuara, do të thonë ato ajete që kanë ardhur në Kur'an, edhe hadithet që janë në sunet sahiha, që janë argumentet shumëta se udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj do të thënë këto deri tash këto argumente dhe këto fjalë dietarëve ishin për sqarimin e kësaj çështje. Aspekti i dytë, do të thënë në aspektin e parë, pra njeriu nuk ka të drejtë ta lë udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ai është Islami i vërtetë. Edhe kush e lë Islamin, do thotë ai normalisht ka dalë prej tij. Edhe ai njeri që e krahason ose e barazon, do të thënë udhëzimin ose urdhrin e dikujt tjetër me udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai është mosbesimtar. Pra aspekti i parë është se ka përgënjeshtrim për Kur'anin edhe Sunetin. Aspekti i dytë është se ka lënje pasdore ose refuzim e këtij refuzim, do të thënë, të këtij shariati madhështor për të cilin Allahu na ka urdhëruar që ta marrim për gjykim në shumë ajete, edhe na ka treguar se njerëzit e kanë obligim që të gjykohen te shariati. Edhe për këtë vlen argument, do të thënë ajeti ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Do të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më i afërt për besimtarët se sa vetvetet e tyre.
Këta jetë shpjegon Ibn Kaimi me disa fjalë që janë pak gjata, edhe duke mundu ta shkurtoj këtë, përmendi vetëm kuptimin. Çka do të thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më i afërt për njerëzit, për besimtarët, se sa vetvetet e tyre. Do të thotë se njerëzit ose besimtari e ka obligim që ta llogaritë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më të afërt për ta edhe më të dashur se sa vetja e tij, sepse afërsia është rezultati dashurisë. Do të thonë njeriu nuk e do askënd më shumë se vetveten, kurse pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e ka obligim ta dojë më shumë se vetveten. Edhe ta baje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjykatës në veten e tij, do të thënë edhe në çdo çështje të tij. Pra nuk është sigur çka thonë në këtë kohë, unë jam i lirë në veten time, bëj çka du. Pra njeriu nuk është i lirë, njeriu është rob i krijuesit të tij, i Allahut subhanahu wa taala, edhe është i obliguar që në veten e tij, vetveten e tij ta gjykoj me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe me asgjë tjetër. Edhe prandaj do thot Ibn Kaimi, nëse do ta kuptosh ti, a e do me të vërtetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë se vetveten, atëherë kontrolloj vetveten kur të vjen një urdhër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është në kundërshtim me epshin tënd ose me fjalët e atyre që ti i pason. Nëse e bën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për gjykatës të secilës fjalë, edhe secila fjalë çdo kujt tjetër, nëse pajtohet me fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pranon, e nëse kundërshtohet, e refuzon. Nëse nuk të qartësohet ty, është në pajtim ose në kundërshtim, atëherë e lë pezull. Do të thënë as nuk e beson, as nuk e mohon. Derisa ta kuptojsh se cila është e vërteta, do të thënë cila ana, refuzimi apo pranimi. Nëse është njeriu kështu, do të thënë çdo gjë që e thot vet njeriu, ose që e thot ai të cilin ai e pason, do të thënë hoxha ose imami ose i tij, do të thënë ose mëdhëbi i tij ose partia e tij ose grupi i tij, nëse fjalët e tyre ose fjalët e kujt tjetër i sjell për gjykim të fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ajo që është në pajtim me to e pranon, e çka është kundërshtim me to e refuzon, atëherë ajo është pasues i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe është besimtar. Po nëse se ai fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i merr të gjykojë te fjalët e tjerëve, edhe çka të pajtohet me grupin e tij ose me partinë e tij ose me imamin e tij, e pranon për fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atë çka nuk pajtohet, atëherë mundohet me gjetë rrugdalje edhe mu largu pi atyre fjalëve. Sigur që ka bëjnë shumë njerëz sot që pretendojnë islam, edhe se nuk, do të thënë për këtë çështje, thotë Ibn Kaimi, nuk mjafton vetëm pretendimi, se me gojë secili thotë se unë pranoj vetëm sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kështu me radhë, po kur të vije në kundërshtim me politikën e tij, kur të vije në kundërshtim me filanin, me Sejt Kutubin, me atëherë mundohet me arsyetu për me refuzu fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe me lënë fjalën e atij që ai e ndjek, imamit të vet. Edhe do të them duke bë lakesa, duke bë mashtrime. Si ka thënë Allahu, wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Do të thënë nëse ju bëni lakesa ose e ktheni shpinën, atëherë dijeni se Allahu është mirë informuar për çdo gjë që bëni ju. Tani në këtë pikë është shumë me rëndësi edhe ky aspekti i gjashtë të sqarohet çështja e gjykimit me ligj tjetër përveç ligjit të Allahut. Se kjo është çështje shumë e madhe. Edhe në këtë çështje kanë hi, do thotë shumë njerëz me ignorancë edhe pa udhëzim prej Allahut edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë ata çka folin edhe çka i bëjnë tekfir shumë njerëz me këtë çështje, ata nuk i kanë marrë këto fjalë që i përmendëm,
edhe nuk udhëzohen sipas udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj duhet të kuptohet edhe kjo çështje ashtu si ç'është, sipas argumenteve të Kuranit dhe Sunetit dhe sipas sqarimeve të dietarëve, siç ka thënë Sheikh Fawzani hafidhahullah, pasi ka sqaruar çështjet e tekfirit edhe gjykimit me ligj tjetër përveç ligjit të Allahut, thot këto janë disa çështje të detajuara, do të thënë disa pika të detajuara në këtë çështje madhështore që është bë problem i kësaj kohe. Do të thënë çështja kur folet për gjykim me ligj tjetër përveç ligjit të Allahut është bë problem i kohës tonë. Thot Sheikh Fawzani hafidhahullah, sa i përket çështjeve të besimit, të akides, do të thënë nuk guxon që njeriu të lihet, të zgjedhë çka doje, edhe të lërë çka doje, do të thënë prej besimeve. Se ata, kjo është me rëndësi dijet, ata që flasin shumë për gjykim me ligj të Allahut, i lanë njerëzit, do të thënë se mund me besu çka dojnë ata, janë të lirë në besim. Sigur çka bojnë Ikhwanul Muslimin, si u pa, do të thënë kjo e fundit se është parë disa herë, po kjo çka ndodhi në Egjipt përpara një kohe të shkurt, do të thotë ata duke folë atë shumë për gjykim me ligj të Allahut, kur erdhen ata për me gjyku, i lanë njerëzit, do të thënë që mund me besu çka dojnë. Kurse kjo asesi, do të thënë kjo është themeli i gjykimit me ligjin e Allahut. Prandaj ka thënë Sheikh Fawzani hafidhahullah, do thotë kjo është lania që njeriu të zgjedhë çka doje me besu, është çështje shumë e rrezikshme dhe e madhe. Kurse gjykimi i ligjit të Allahut i përfshin të gjitha këto çështje, jo vetëm gjykim, domethënë për vjedhje, për vrasje, për kështu ose për ndarjen e pasurive, nuk është vetëm aty ligji i Allahut, po fillon prej te tauhidi i Allahut. Thotë çështja e gjykimit me ligj tjetër përveç ligjit të Allahut është e madhe, edhe detajet e asaj janë ashtu si e kanë sqaruar dietarët edhe mufesirin, do të thënë dietarët e tefsirit. Dhe nuk i thuhet në përgjithësi, do të thënë fjala e kufrit nuk përdoret në përgjithësi për secilin njeri që ka gjykuar me ndonjë ligj tjetër përveç ligjit të Allahut, por bëhet, do të thënë sqarohet gjendja prej gjendjes në gjendje. Do thotë këtë dashta veç me përmend fjalën e Sheikh Fawzanit se e përsërit disa herë se kjo është çështje e madhe, është shumë e rrezikshme dhe është bë problem në këtë kohë. Kurse kuptimi i gjykimit, do të thënë kuptimi i kësaj çështje është, e kemi sqaruar edhe te libri Tre Themelet. Është si ka thënë Sheikh Ibn Baz rahimahullah, thotë se ka 4 kategori. Thotë kush gjykon me ligj tjetër përveç ligjit të Allahut, nuk mundet të dalë prej njërës prej këtyre 4 gjendjeve. Një, ai që gjykon me ligj tjetër, edhe thotë unë gjykoj me këtë sepse është më i mirë se shariati islamik. Ky është kafir, do të thënë ka bërë kufër të madh. Nën 2, ai që thotë unë gjykoj me këtë ligj, se ky është njësoj sikur shariati, edhe ky është kafir, kufër të madh që ka bërë. Ai që thotë unë gjykoj me këtë ligj, po shariati është më i mirë se ky, mirë po lejohet me gjyku edhe me këtë, ky gjithashtu është kafir me kufër të madh. Ose me thonë ndryshe, secili që lejon të gjykohet me tjetër ligj përveç ligjit të Allahut, ai është kafir. Do të thënë ai që thotë se është e lejuar të gjykohet edhe me shariat edhe me tjetër ligj. E tash edhe ma kufër ma i madh ose ma i rrezikshëm është nëse thotë se ky ligj është i barabartë me shariatin. Do të thënë nëse thotë se lejohet, a shariati është më i mirë, prapë është kafir. Po nëse thotë se lejohet dhe ky është njësoj sikur shariati,
atëherë është kufri edhe më i madh. Edhe më i madh është nëse thotë se ky është më i mirë se shariati. Do të thonë secili që lejon, që thotë se lejohet me gjyku me ligj tjetër përveç ligjit të Allahut është kafir. Kurse ai njeri që thotë se nuk lejohet me gjyku me asnjë ligj tjetër përveç ligjit të Allahut, dhe ligji i Allahut është obligim për secilin njeri, e pastaj gjykon për ndonjë epsh ose për shkak të ignorancës ose për shkak të frikës ose kështu, do të thënë nëse ka një pushtetar më të madh se ai përmita që urdhron, edhe ai bindet atij se por duke thënë se nuk lejohet me gjyku me tjetër ligj, atëherë ky është kufër i vogël, siç ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Tavusi rahimahullah, do të thënë prej nxënësve të Abdullah ibn Abbasit, edhe një numër i madh i dietarëve prej selefit. Do thotë kjo është prapë po e përsëris se besoj që e kemi sqaruar edhe një herë te libri 3 themelet dhe argumentet e tyre. Edhe kjo është ajo që duhet të dihet, do të thënë ai njeri që thotë se është obligim gjykohet me ligj të Allahut, mirë po nuk gjykon me atë për shkak epshit ose ignorancës ose arsyeve tjera, do të thënë ajo është bën mëkat sikur mëkatar të tjerë. Përndryshe do të ishim, nëse themi se edhe ky i fundit është kafir, atëherë do të realizoheshte plotësisht menhexhi i xhavarixhve, të cilët thonë se çdo veprues i mëkatit është kafir, sepse kuptohet që ai njeri që bën një mëkat në atë moment në vetveten e tij nuk ka gjyku me ligjin e Allahut. Apo. Pastaj gjithashtu do detyroheshim të themi secilit bidatxhi se është kafir, sepse ai njeri që thotë se me vludi është i lejuar, do thotë ai nuk ka, si me thon, ma qartë se ka nxjerr tjetër ligj përveç ligjit të Allahut, ose bidate të ngjashme. Mos folim për ata që thonë që i mohojnë cilësitë e Allahut e kështu me radhë, do thotë ajo është edhe më parsore. Prandaj ky detalizim, si më thon, ky sqarim i dietarëve është shumë më rëndësi për ta kuptuar këtë çështje. Mjaftojmë me kaq, wallahu alemu, sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.